njerëz, përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot të flasim për një temë shumë interesante në lidhje me komshin të këshin, edhe është një këshu Asker Queen që e bëra unë në Instagram, edhe më janë përgjigjur disa beta. Ka dhe komente këshu jashtë teme, si për shembull është më bukur ande këte. Edhe mua s'më interesojnë ato, më interesojnë se çfarë kam folur rreth temës që kam trajtuar unë. Atëherë flasim në lidhje me komentin e parë. Komshia dhe specia njësoj, po nuk të dogji pak, nuk hahet. Po shumë e vërtet, sepse komshin nuk din se që flasin, edhe hedhin fjallë kom-kom, ku do. Komshiu me mirë nuk do që ti të kesh të pitë të rej, ma gjitha komshin të këqin. Po këllë e komshiu asë njeri u dvecja do të mirë, një më të të një fare. Kështu që ti person që i ka komentu këtë më se vrit me. Asë njerëve të shpiz vet nuk e do të mirën. Atër. Unë i kam hyje për vete. Ky pas ka super kërshirë. Prori kripën që i kishëm kërkuar ditën e hënë që e kemi për derës dhe e bëm kafe me kripë. Po ti t'i kishe këthë kripën mrapë shumë burme që i kishe për derës që kemi bëm kafe me kripë. Kam ca këtu që gjithmonë më edhe me të rinë më rapa shpistime, vetëm se në kanë zilin. Edhe ti përinat, ja me e mbë të rinë që të hodhin të shpia vetë. Mi vjetë vesë të pullës. Po ti o burë pëse le vezët aty, shko meri edhe haj vetë vezët, po si le ti maj komshia. Gjithë natën nga ka lëmë pa gjumë. Që është kjo? Ma nëzje. Bëm dhe emoji këshon. Se kur që po thot. E i zot. Qëpar nuk pritet nga komshinët? Po, ka drejt. Zdo gjë pritet nga këtë njerëzit e sotën. O bëbë, mos më kujtot lutem se janë të çuditshëm. Janë njerëz hipokritë. Komshin t'ja shumë të mirë sepse të kujtoj në shdo moment. Edhe mu më zelem za ditë për ditë se më kujtoj komshin. O, zëtë e matë. Atëherë këto ishin dhe këto ishin dhe komentet dhe kaq për sot. Ne dëshimi në vitin e radhës, mos harroni të bëni like, subscribe dhe follow në Instagram. Dhe kush ka për shembull një histori tjetër në lidhje me komshin e këqij, më komentoni poshtë, më bëni
okay, në qofë like, në qofë së pëlqen kjo video, dhe dislike nëse s'ju pëlqen. Edhe si që thash, kur të bëj unë ask herë tjetër, dua histori më të bukra se këto. Më interesante, do me thënë, jo vetëm me plerat, po... e situatë... shumë gjatë tira në linje me komshinë. Se komshinë dhe sopë çfarë nuk bëjnë. Unë për vete nuk është se më kam bërë në një gjë, pra ne kërkoj histori nga juve, edhe këshu. Komshinë dhe mi, si shtot njeri janë yje, janë për të puthur në balëm. Nuk është se kam shumë komshinë të ndajgjë, se më të shumë të kanë i gja shtetit, mund t'jeni a 2-3. Edhe këshu. Edhe ato që ka nikur nuk është se më kam bërë në një gjë. Thjesht, jam sjellë shumë, sjellën mirë me ne, gjithashtu. Por, historit bukra kanë ato që jetojnë në përpallate, jo ne që jetojnë në për shtëpinë tonë, që kemi bat, që e këshu. Edhe këshu mos harroni.